Ja ku jemi bashkë miqtë mi, jemi në kuzhinën tonë këtu në Rezedilli, do të gatuajmë, do të shijojmë, do të komunikojmë dhe do të mësojmë më tepër për përbërësit tanë. Zonja Tefta është gati si gjithmonë, e ka nisur punën herët. Shohim se çka menduar të na servirë sot për tryezat e gjithëve ne. Zonja Tefta, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Punë të mbarë. Samir kur vjen këtu dhe ka avull nga tenxheret, diçka që zjen, diçka që grihet, gjërat e tjera në për enët për katse. Çfarë do të na vendosësh sot në përtryeza ose çfarë do të kemi në vëmendje në gatim? Po. Tani e kemi thënë shpesh herë që qëndrojmë në mirësh, domethënë të si thua të gatuajmë apo të ushqemi me asortimente të stinës, sepse ato do të jenë më të shëndetshme, do të bëjnë shumë më mirë për organizmin, kur janë në stin. Po. Tani, kemi mbi tryezë, siç e shohim. Unë do të bëj një pjatë të kripur, që është, do të jenë bamjet, janë, po, tamam në kohë. I ke pastruar për merak, po. Një më një, po. Edhe duke ruatur që mos të ndalë ajo pjesa pikërisht. E bishtit. Këtë do të themi që pse, ose si, do t'i pastrojmë në mënyrë që mos të kemi atë bezdisjen e lëngut të veçantë në formë gelatine të bamjeve. Po dhe kur gatuam pastaj si shkullen ato. Jo vetëm aq, për ta ruajtur dhe për ta mbajtur ato, sepse ajo është shumë e nevojshme. Të gjithë e dinë, në mënyrë praktike, që bamjet janë shumë të mira për, sidomos për ata që kanë edhe vuajnë nga problemet e aparatit tretës, zorët. Po është edhe ky qeli që ndimon, prandaj duhet të ruajtur. Si? Atëre, unë kam vepruar kështu, kam marrë bamjet edhe i kam larë si që janë. Do me thëmë gjithë bishtin e tyre, po. Të paqëruara. Dhe mbas larjes, pasi i lëm të kullojnë mirë, atëre bëjmë pastrimin në formë konike. Si e bëjmë? Ja, ta të regojmë? E demonstrojmë me një, një shëmbull. Po, pa tjetër. Ja, e bëjmë kështu. Në formë konike, si që është bamja, edhe drejtojmë, e mbajmë thikën kështu në këtë formë. Diagonal, po. Diagonal, po. Edhe i vim rreth këti bishti. Pra, duke u bënë në formën e konit. Pacënuar qëndrën. Pacënuar qëndrën. Këtë gjel nuk do dali ashtë. Kështu që dhe gatimi bëhet shumë i mirë. Nuk nga bezdis. Edhe për ata personat të cilët i shqetëson, ose ma dje dhe nuk i hanë fare bamjet, duke parë këtë lëngë të tijë në gjitës. Oshë bezdisës në njërë, me të ndrejtë, no? Po ta bëni në këtë formë, pra t'i lani për para, t'i lini të kulojnë, të thajnë pak, dhe pastaj i vim rreth në formë koni, si që shojmë, atëherë nuk do dali. Pse? Ja se shëndodhë. Kemi shumë që ndoshta nuk është mirë të jap të shëmbullën. Po jo, kështu nuk duhet bërë. E tregojmë që është siç nuk duhet bërë. Sepse nga shpejtësia ambisat dhe kanë të drejtë se duan të mbarojnë shpejt. Po kanë shumë punë. Po. Atëherë i bien shkurt edhe e bëjnë kështu. Këto vrimzat, nga këto vrimza do të dalë ky lëng edhe gjatë të zierjes. Ndërsa kështu në formë konike nuk del. Tani ju keni ndoshta mënyrat tuaja dhe format tuaja të përgatitjes së bamjeve. Po kjo formë më e mirë, mua më ka rezultuar shumë mirë. Ne themi si është më e mirë. Edhe të gjithë pjesëtarët e familjes i shijojnë në Samiri dhe e kanë pëlqyer. Në fakt ai xheli që ne nuk duhet ta lëmë që të largohet, është ai që krijon një veshje tek mukoza e zorës së trash dhe e ndihmon dhe në tretje dhe nga ato intolerancat. Edhe tërheqjen e mbetjeve për të bën shumë mirë. Bën një farë lubrifikimi dhe të gjithë personat që kanë probleme me tiroide, për shkak të jodit, është shumë e mirë konsumimi i bamjes. Keni në vëmendje. Po. Atë është një zazavat e lehtë, edhe për ata që kanë shqetësime edhe nga zëmra, kardiakët, që kanë ngarkes. Pse e themi këtë? Si thon mjekët, që duke ngrënë shumë, duke mbrihet pjesa e toraksit lart. Mbrihet pjesa dhe na shqetëson edhe në zëmër. Bamjet janë shumë të lehta. Mund të shijojmë drek apo dhe dark. Si do t'i gatuajmë ne bamjet sot? Atëre, përbërja e, ose më mirë të themi përbërësit e kësaj pjate, janë sigurisht që është bamja, është baza, është qepa, është edhe domatja në formën e prerjes kubike dhe në formën e pures. Pra në dy forma. Dhe do t'i gatuaj me vaj ulliri. Në fund do të spërkasim
pak me majdanozin, ha? Un majdanoz dhe pak piperzi përdor për bamjen. Majdanozi freskët. Erzat të tjera jo. Dakor. Ndërkohë kalojmë tek përbërësit e tjerë. Këtu çfarë kemi? Me të cilën do merremi tani? Do ta fillojmë me recetën e dytë. Kam mbyllur. Tani është e kripur apo e ëmbël receta? Kjo është e ëmbël. Kjo është e ëmbël. Është e ëmbël, është një biskot, e cila është me limon dhe është shumë e thjeshtë për t'u gatuar. Për të përgatitur. Po, vetëm që do të përgatisim brumin tani dhe do t'a lëm pak në frigorifer të marri një fëm që ne veduam për prejen e saj. Në regu. Veç kësaj, do të përgatisim dhe një glase, ose më mirë të themi një shtresë. Si veshje, që, shumë. Si veshje, po, që veshë biskotën në forma si pas dëshirës, të veshur komplet ose në formën e vizave me limonin, që kemi këtu me lëngun e limonit, gjithashtu dhe me sheqerin pluhur. Do të bëjmë një si krem, kjo quhet glase pra, e cila do të veshë biskotën. E di si është kjo glaseja, më kujton pak, më çon në vëmendje profesionin e skulptorit. Për shembull, një skulptor kur punon materialin, keramikën, baltën ose materialin për t'i dhënë një shkëlqim punës së vet, si për i vendos një glazur quhet. Do më thënë, në gjuhën e kuzhinës quhet glase, kurse në skulptur quhet glazur dhe jep një shkëlqim dhe një pamje tjetër dhe më të bukur punës. Nuk është matë. Atëherë, po grinë cipën e limonit. Po, ta grion, sepse na duhet për... Nuk e di pse po më ngacmon tani. Atëherë e djegun. Jo, s'ka gjë. E djegun. Domethënë, e grihun që mos të djegin syt. Se unë kam distancën më të lartë. E di çfarë duhet bërë që mos ta kemi këtë ngacmim, po. Ujë të nxehtë. Mund ta vendosim limonin. Ujë të nxehtë këtu, siç e kemi. Shiko, edhe kjo do ndihmoj edhe për cipën që ne do marrim, por do të ndihmoj që dhe lëngun ta nxjerrim më lehtësisht. Ja se po e grihun. Se sikur s'po më di çka mua ta. Bëjte kjo imta apo na duhet të ke madje? Por le të ku ta kishim më lehtë. Mjafton që të grim cip limoni, dakor. Atëherë për të bërë biskotat, kemi këtu pran, mund të kalojmë pak më këtu? S'po stohem unë pat. Kemi këtu pran gjalpin, 200 gram gjalp. Gjithashtu kemi 135 gram miell, dy të verdha veze, sheqerin në 120 dhe 150 gram. Gjithashtu dhe cipën e limonit. Na del kjo apo të grim dhe një tjetër? Jo, na duhet. Po na duhet. Atëre mjedhë një limon tjetër, sepse... Po, duhet dy, pa ja, edhe këtë që kemi këtu. Më thënë, duhet të dominoj limoni, kështu që dhe neve atë do bëjmë. Po. Se unë këtë që kam në dorë, e bëra po thkoj se tu latë. Një ta kaloj pak në... Kështu që, në t'i heqim atë... Zonja Tefta, s'ka problem se mua nuk më dishka në sytë. Ashtu, ha? Po. Jo, tani do t'a kesh më të lejtë akoma. Mendoj se do t'a kesh më të lejtë akoma. Oke, jetë marrë limonin tjetër. Do ndezim furën në 180 gradë, ta kemi gati. Do të pishet në 180 gradë. Lartë e poshtë, po. E morë limonin tjetër? E mora me atë, po veproj. Tani, duke qënë se gatimi bashkon familjarët, për të bërë proceset anësore, ju mund të kërkoni dhe ndihmën e pjesëtarëve të tjerë të familjes. Ndo shta dhe ata të cilët nuk e kanë shumë qef gatimin, ti përfshini se këshu ju hynë i qef më shumë apo jo? Po, ashtu është. Ose ndo një fëmijë nazeli që nuk ka shumë qef të ushqehet. Kur i bën vetë, ndo shta i shijon më shumë. Nuk e di sa të bindur janë bashkëshortët në këtë gjë, zonja Tefta, nuk e di çfarë mund të themi. Kanë filluar tani. Kanë filluar dhe bashkëshortët jenë pjesë e kuzhinës. Kanë filluar tani. Madje mos të them që kanë filluar dhe... Po ja kalojnë dhe grave. Pikërisht, pikërisht. Me sa po kuptoj, duhet jetë bindë se aroma e limonit dhe përbërja e limonit në këto biskota. Po, se biskotat të shtuquajnë, biskota me limonë. Po dhe njyra e verdë shumë e mirë, aroma është shumë e mirë. Edhe është një antioksidant të fuqishëm limoni, aq më tepër lëkura.
Se lëngu ka një përbërje tjetër dhe lëkura ka një përshëndrim tjetër. Tani, do të rajmë gjalpin me sheqerin. Pastaj do të shtojmë të verdhat e vezve edhe me radhë. Pra do të bëjmë një brumë të cilin do ta vendosim në frigorifer. Do ta vendosim në frigorifer ajsa të marri një formë brumi për prerjen lehtësisht të brumit. Shikoj njërë, është mjaftu shumë vëjnë aty pëse ke? Po, mjaftu shumë, nëse shikoj që edhe u lodhe. Jo, nuk u lodha. Jo, është mjaftu shumë, se është e përcaktuar. Jo, gride një tjetër. Dy limona, jo. Limonin e kam qefon. Kaq, dy limona, është e mjaftu shumë. Limonin e kam shumë qef, zonja tefta. është e mjaftu shumë. Sepse, nga burimet e familjes, Po? Mamaja më ka thënë që kur ka qështë të dzanë me mua, limoni ka qenë vetë një gjyshën në këtë duron të dopë. Kurse unë kam të kundër, që unë e konsumoj me të pritë. Ashtu, që prandaj, mund të gri limon asa të duash, nuk e kam problem. E kam shumë qef. Mire, e ullim pak të, që nga duhet më bëndë. Atere, shtëm sheqerin, si shtam. Dhe e rajm me telin. Sheqeri me gjalpin. Pra, për të bërë këto biskota, kemi 2 kokra limona, kemi mjellin, vezët, gjalpin, sheqerin. Juve në qofë se keni dhe një pajisje për përgatitje brumi, mund të vendosin dhe ati. Tani, mund të bëjnë një gjë tjetër? Jo, ja tani do të hedhim me radhë, mund të ndajme dhe vezët nga e bardha. Do me thënë, dy të bardha dhe dy të verdha. Dy të verdha duam ne. Këtu të shkoj të verdha të? Duhet të rrjet shumë? Jo, të rrjet dhe isa të shikojmë që u bë një masë kremoze. Dhe ndimojmë me vezën. Atëherë, ta shtojmë dhe vezën tjetër? Po. Në fakt, sa erë që hapim vezën e kemi theksuar dhe duhet jemi të kujdesshëm, dhe anvisat e din që e mirë është i hapim përpara në një tas ose pjatë, sepse mund të qelloj që edhe ndo një e prishu, tani kuj diet, ashtë përdej për tani që jemi në stin të ngrot, e kontrollojmë një nga një vezën. Së një atëfta të të ndimoj. Një, s'ka që tani. Shtojmë limonin, cipën e limonit, dhe pak fare nga lëngu limonit. Pra kemi shtuar sheqerin, gjalpin, kemi shtuar vezët, pasi kemi rrahur mirë sheqerin me gjalpin. Kjo aftësia e limonit duhet jetë shumë e këndshme në shia. Mirë dhe një aromë shumë të mirë biskotave. Ta mbaj unë tasin edhe tjere në kolaj, apo? Kjo u bëta, ne? Tani do të shtojmë mjellin, edhe me spatullën do të apërzijeme me lukën. Do të shtojmë mjellin... Dhe i sa të bëjë brume. Mjellin të uta. Mjellin të uta. Dhe do të atërazdojmë me spatullën shpiragu. Po. E mira është që shdo gjyshën e përdorim këtu në kuzhinën tonë e kemi të emërtuar dhe të markuar. Kjo është pozitive. Ti jemi besnik të produkteve tona. Ka e shojmë që u bë kremoze. Edhe në gjyrë të bukur ka marrë, a? Po, pa tjetë që dojë marrë. Atere, shtojmë edhe mjellin. Mjellin, po. Sigurisht, duke qënë se është biskot, duhet që ne brumin ta punojmë dhe risat mos në gjisë në përduar zunjat efta? Po. Majmë dhe letër në kushinës.
Pak më parë më bëri përshtypje që thatë do ta fusim në frigorifer për të dhënë formën. Do ta bëjmë në një formë të veçantë biskotën sot? Jo. Nuk është në një formë e veçantë. Po prerja kërkon që të përqendrohet brumi në frigorifer. Edhe gjalpi që ka në brendësi do të marrë një formë, do të ngurtësohet. Kështu që prerja do të bëhet lehtësisht. Dakord. Ja ta shohim pak. Me timen e trazova tani po. Nuk ka problem se do punoj edhe me duar, ëh. Në rregull. A pra të hap pak vend në tryezë, po, ta punoj me dorë. Shtyn mbam jetë se mos na bëjmë sheqer. Do ta punoj me duar tani. Deri sa brumi të marri formën e vetë. Më thuaj se të ndihmoj me miell pra. Ne them që e kam masën të caktuar, pra kemi 135 dhe 140 gram miell në gati në 200 gram gjalp. Po ta hedh kështu si dëbor. Po. Tash ti mielli dihet që është më plus minus. Do ta jo, jo, kjo është masa është e përcaktuar. Me gjitha të prap, ka. I fati, lagë është po, mjëllit. Po, ashtu është. E shtojmë dhe ato? Të marrë dhe pak për rezerva, po? Po, do marrë pak për tryezën. Për të shtruar. Pra më të themi dhe njëherë, për bërë si të kësaj biskote, që është gjalpi, sheqeri, të verdhat e vezëve, mielli, cipa e limonit dhe pak lëng limoni. Ja, pra tani, po thuaj se ka marrë formën si duhet, po, mjafton shumë kur. Dhe i punojmë në tryezë. Po. Se këtë mund të vendosim në një pjatë. Nja, brumi shihet që nuk të ngjit në duar. Është i gjeshur, ë? Tani do të vendosim në letrën e kuzhinës si japim formën. Që neve duam. Këto janë biskota që shumë mirë, tani që kemi dhe fëmijët pushim, edhe në mëngjes, mund t'i konsumojnë, në bazë dite mund t'i konsumojnë me një lëngë frute. Edhe janë biskota që Anvisa i bën vetë në shtëpi, e di që i ka të fresta të mira. Ja pra brumi e shohim, e shtrojmë. Ta vendosë këtu? Po. Ta kesh më të lehtë? Për ta mbledhur. Shohemi, japim të formë. Pra dhe biskota do vinë në formë dhe i të kënë qënë. Apo duhet një pjatë e hapur? Nuk ka problem. Mirë, mërë. E ka këtë gjatësi apo jo? Mos në i prishim më mirë dhe të hapur. Mos në i prishim. Ja, pra e kemi dhe në këtë formë. E shohemi. Në formën e dhe i të kënë qitë. E vendosim frigorifer të marri formën e duhur. Shumë mirë, falim dhe i të.
Një sallë shpesare. Në frigorifer? Po, e vendosim në frigorifer, si që është. Na duhet të shëndroj këtë ftohet. Po. Ndërkohë, ne do të vazhdojmë me proceset të tjera, apo jo? Ndërkohë që biskota do të qëndrojë në frigorifer, që të marri formën që neve duam, atëherë, ne do të bëjmë? Të vendosim bamjet në tenxhere. Në zjarë. Në zjarë, po. Atëherë, sigurisht do të ishim pak një dhe nga tryeza, sepse nga një proces të këtjetëri, zduam të ngatërojmë shijet. Ndërko, bamjet i kemi bërgati, i kemi të pastruara, të lara, të qëruara. Po. Atere, kemi bërgati dhe qipën, e ndezim pak atë të nxeren me uj, do vendosim një domate në uj të nxet në mënyrë të pjeqim. Po, qipën letësisht, duke i kaluar atë dhe në uj të ftohtë, si që më mësuar vazhdimisht. Dakor. Atere, bamjet e thampra, edhe madje dhe mund të përsërisim dhe njerë, që kemi bërë larjen e bamjeve në fillim fare, duke qënë ato me gjithë bishtin. Ja, kështu. Dhe pastaj, po. Kështu. Po. Dhe pastaj, po. Basi i kemi tarë, i kemi lënë të kullojnë, ose i fshim me një picet, pastaj bëjmë, si që tham pra, prerjen konike të bishtit. A ta provoj njërë unë? Që a i gjelë të mos në dali nga bamja, sepse është shumë i nevojshëm për organizmen. Ja ta shojmë njërë? Kështu. Tani, do të bëjmë gati qepën. Njërë bërë? Shumë bukur. Ok, në regull. Atere, do t'i gatuajmë. Tani, do t'i gatuajmë. Dhe mënyra se si do t'i gatuajmë. Edhe ajo ka shumë rëndësi. Edhe ajo ka rëndësi. Bëjmë gati qepën në këtë formë. Thampra që do t'i bëjmë si që janë, me domaten, pure dhe domaten në kubik. Bamjet e dim që të nëzijen shumë shpejt, qepa nuk duham që të në qëndroj shumë. Ma dje mund t'jetë dhe pak e ndjeshme, përnda e bëjmë edhe pak me kryp dhe e shtypim pak me duar. Dobim gati domaten duke e kaluar në një tenxheren shumë. Duhet bëjmë gati një e në ujtë fëtot? Po, e bëjmë gati dhe një e në ujtë fëtot. Kushtojmë pak. Merojnë e fëtot dhe marim pak ujtë në zekë. Po vijojmë proceset e gatimit, një recet e kripur dhe një ëmbël është duke u realizuar sot. Ate e rezonjat e ifta, qëfar po bëjmë, po merem i me domate. Ta eqim pak këtë, që mu stalëm më tepër. Nga ujtë në zekë në të fëtot. Nga ujtë në zekë në të fëtot. Dakor, dhe do të aqërojmë. Tani, kemi futu në frigorifer brumin e biskotës dhe e kemi bërë këtë në mënyrë që të qëndroj si të tuash jo të qëndroj, po të ngurtësoj pak sa, në mënyrë që të bëjmë prerjen si duhet. Kjo mund të bëjt dhe në formën e brumit, po nga përqenjë të bëjmë kështu. Në kuptimin e kësaja, si pet. Si pet dhe pasaj e pret. Pra, qëndrimi në frigorifer bën ato që biskota të marri formën dhe e presin e vesit të tuam. Kemi ndezu furën 180 gradë dhe pastaj në fund do të përgatisim dhe glasen që thamë me limonin, lëngun e limonit dhe me sheqerin pluhur. Ma dhe këtë veprim mund të bëj dhe Eneida. Po, pa tjetër. Sa unë të mere me bamjet t'i pusim në, do me thëmë t'i vendosim për zije.
Tani, ja, pra, kemi... Këto janë biskotat. I shojmë? Kemi limonin aty dhe shqerin. Ja, duhet të të mund tani. Shumë të bukur anadolu. I vendosim në fur? Po. I lëm, dhe i sa të shikojmë. Nuk është se do marrë ngjyrë të errët. Dhe më thënë, sa të shojmë që kanë marrë pjekjen. Një ngjyrë limoni të pjekur do marrë. Atere, si do ta bëjmë këtë dëser? Kalojmë këtu, në situash në dy lugë gjele limon, kemi gati 50 gram sheqer pluhur. Sheqer pluhur. Tani, e hedhim sheqerin këtu, avash-avash, e trazojmë me një lugë, dhe i sa të bëhet një masë kremoze. Atere? E bëngë të. Atere, mund të kalosh këtej? Dhe gjithë sheqerin të ashtoj? Po, du të ashtosh duke e trazuar, duke e trazuar. Mund të me merë një pak qepën një luta? Po, du të omarë. Se kam qepën këtu përpare. Pa tjetër, qepën dhe domaten. Oke. Atere, bamjet i kemi bërgati, purene domates e kemi gati, kokrat e domates i kemi vendosu në ujtë të ftohtë për të hequr cipën, qepën e kemi bërgati. Pasi e kemi grirë, i kemi shtuar pak kryp, e kemi shtypur pak me duar, në mënyrë që ajo të bëhe transparente shpejt. Atere, shtojmë këtu vajnë e ullirit, një pjesë të vajtë ullirit që ne do të gatuanim. Do të shtojmë një pjesë të qepëve. Do të shtojmë edhe një pjesë të domates të cilën do të bëjmë gati. Duke hequr cipën. Të prerat në kubik apo dhe në feta. Pra kemi hedhur vajnë, kemi shtuar një pjesë të qepës, do shtojmë një pjesë të domates. Zënja të tash, në regull kemë, apo duhet razuar akoma? Shumë mirë kemë. Lëre ta njëse bëhet vetë ajo. Lëre, s'ka problem. Atere, shtojmë domates, si shta. Do të vendosim bamjet. Pak fare nga pureja. No, si shtreso. Po. Do të shtojmë dhe bamjet. Që kërë bëjmë pastrimin e tyre, mendojmë edhe për renditje në tenxhere. Tani do të hedhim pjesën tjetër të qepës, domates, edhe puresë të domates, edhe pjesën e vajtë që e kemi lënë. Shtojmë qepën, të cilën e kemi shtypur pak me kripën dhe me duar. Shtojmë puren. Shtojmë dhe pjesën tjetër të domates që kemi hequr cipën. Dhe do të shtojmë e ullim pak.
Atere, shtëm dhe domaten si shtëm. Gjithashtu, shtojmë pjesën tjetër të vajit. Te kemi gati, shumë pak nga uji. Vendosim kapakun në temperaturë të ulët dhe bëjmë gati majdanosin, piperin e zi. Shumë ke vajza në shtëpi, ha? Atëre, kemi vendosur bamjet, të cilat e than edhe e treguam pastrimin e tyre, i lajmë që në fillim, pastaj i presim në formën konike bishtin, në mënyrë që mos të dali pjesa e lëngut që ajo mbajtë. Kemi vendosur në tenxhere, siç e shihni, me dy shtresa. Kemi vendosur qepën, pak pure domate, domate të copëzuar apo të prerë. Pastaj kemi vendosur bamjet, qepën, domaten, puren. Gjithashtu kemi hedhur dhe pjesën tjetër të vajit, dy herësh me një fjalë. Tani do të përgatisim majdanozin për ta hedhur në fund fare dhe do të shtojmë këtu dhe pak fare nga piperi i zi. Ka shumë që përdorin edhe hudrën tek bamjet. Hudra është mirë të përdoret kudo, jo vetëm te bamjet. Pasi e dim vlerën e saj. Tani do grim majdanozin, ta bëjmë gati. Tashi do grim majdanozin, ta bëjmë gati dhe do merremi me një pjat tjetër shpejt e shpejt. Pas ka bëti një pjat rezervë. Si kemi kohën? Deri tani s'më ka dhënë njëri njoftim. Mund të shoqërojmë bamjet, mund të shoqërojmë dhe me një sallatë. Me një sallat orizi. Që ta pasurojmë. Që ta pasurojmë. Orizi është integral, të cilin e kemi zije dhe mund të afrojmë ingredientët shpejt e shpejt. Pa tjetër. Apo përbërësit e kësaj sallate. Është një sallat shumë e thjeshtë. Unë kam marë këto element që ju shihni, por zgjedhja është e juaja për t'ja përshtatur. Por kemi shtuar dhe një frut tjetër, si që është avokado. Një frut egzotik. Egzotike, po. Atëre, për të bërë këtë salat, ne kemi marë orizin, që i kemi zjerë. I kemi këtu specin e kuqë, specin e shilë, pak domate, avokado, limoni, qepën e njomë, majdanoz. Dhe pak qiqëra. Po, qiqër të pjekur. Të pjekur, të pjekur. Është vënë në ujë, në darkë, pastaj i kemi kaluar në pjekje. Pa yndyrë. Po. Është shumë e vlefshme. Është një sallatë që ka fare pak vaj ulliri. Okej. Atëre. Atëre, si kemi gjendin këtu? Ja shohim pak biskotat? Mirë. Ëh, si në rrugë të duhur i kemi, ëh? Mirë, kemi shumë mirë. Mirë duke. Edhe çunave u pëlqej. Mirë duke. Atëre, kalojmë këtu. Ne fillojmë me majdanozin. Vetëm një end të qesht, mundësisht, të madhe që do bëjmë përzjerin e të gjithë tyre elemente, që ne do bëjmë gati. Që ose ka mundësi. Pak pare nga kopra, jetë një shije shumë të mirë. Gjithashtu, specin. Atëre, kjo bëhet përlishtua dhe shije në orizi që ne kemi zirë, pak fare. Vaj ullirë. Orizi, po.
Bëj një pjesë të vogël. Po. Sa për një porcion? Po. Një domatën. Qepën e njëm. Një kemi lartë shumë mirë. Një edhe qepën e njëm. Bëjmë një përzierje. Duke shtyrë pak nga limoni. Orizi, i shtohet masës, o? Po. Bëjmë një përzierje të mirë. Në do bëjmë gati avokadon. Mos harojmë kemi dhe qiqërat? Pa tjetër. Mund t'ja shtojmë dhe tani? Mund t'ja shtojmë qiqërat? Po. Të gjitha apo një pjesë? Do me thonë, qiqërat do të shtohet në momentin që ne do t'a servirim, a? Po, po dhe ne tani gati për t'a servirur e kemi. Po, pikërisht. Jemi në minutat e fundit. Pikërisht. Atëre, majmë dhe avokadon. Në rregull. Tek pjata që do të kalojmë. Do të shtojmë majdanozin tam, koprën, limonin. E bëjmë në formën e salcës. Po t'i dhenë akoma më shumë shi, a? Po, e heqim atë më mirë. Na e një tas tjetër. Shtojmë vajnë. Shtojmë majdanozin. Dhe jemi në regu. Shtojmë dhe salcën që përgatitëm. Dhe salatën tonë e kemi gati. Gati, duke vendosur dhe avokadën. Ose e vendosur në pjatë jetër. Ok. Shumë. Sigurisht që do të qëndroj mirë është, të qëndroj pak në frigorifer, të marrin shijen e njëra tjetërës. Atëherë, shoh që jemi pak keq me kohën. Ja, dhe kjo. Mirë. U bën? Aroma e limonit të pjekur, si kur po vjen. Mirë. Duke që se janë të nxehta, sigurisht që kuptohet. Te heqim e vendosim atje, edhe vendosim këtu biskotën. Okej. Atëherë. Tani. Biskota është kjo. Po. Salata është këtu. Dhe bamjet janë në tenxhere. Tre receta sot. Është e nxehtë, të sigurisht që kur të servire do të shtohet kjo sipër. Po. Qeqeri fluhur me limonin. Kur të filloj të ftohet pak, okay. Do të shtohet. Okej. Okay. Ndërkohë edhe bamjet janë në tenxhere.
sigurisht duhet kemi pa kujdes kur ti vendosni në pjatë, mos i prishin formën e tyre. Ju bëf të mirë, shpresoj që të kemi qenë shumë të kompletuar sot me atë që gatuam. Zoja Tefta, u ndjesh shumë mirë, shpresoj të jeni ndjerë mirë dhe ju. Nesër në 19:00 do jemi këtu përsëri bashkë me të tjera receta.